32 vite më parë, si sot në 15 mars të vitit 1991, u rivendosë në mardhënë diplomatike Shqipëri, shtetet e bashkurat Amerikës, pas një periude shkoputi e 52 vjeqare prej përëndimit Shqipëria në në Washington me marandumin e mirë kuptimit që parashikon të qelin ambasadës shqiptare për te Atlantikut. Për të folur më shumë për mardhënët mes dy vendeve, unë do të kemë në lidhjet të drejt për drejt për një analiz, analistin Robert Papa. Përshëndetit, Zoti Papa, Përshëndetje. Në një ledzim të parë, si do t'i konsideronit ju mardhënjet mes një vendit të mathë dhe një vendit vogullë si kurse është Shqipria në këto 32 vite? Të shkëlqyra, Nuk mund të ashtë asë gjemë pak, për 30 vjetë nga kanë dhënë falas 1 miliard dolar në dhima, për e tyre jemi antartë natës dhe kemi mburojnë Amerikane duke kryuar mundësin për investime në këtë vend. Aqë më thepër që teoria vjetër e Gjezi Helms për të mbajtur larg ujrave të ngrota bashkimin sovjetik dhe rusin për të qenë tokë ndikimit amerikan. Pa diskutim, jemi mirënjohës edhe për pavarësinë e Kosovës, pse jo, edhe dëshirën për të qenë troje të bashkuara më vonë. Mhm. Mm mirë, për sa i përket çështjes ekonomike, të ndalemi pak këtu. Janë të mjaftueshme ose kanë qenë të mjaftueshme investimet amerikane në Shqipëri? investimet nuk i bënë qeveria, i bënë privatët. Uh -huh. Nga ka munguar struktura ligjore e tilë për të patur investime masive. Por ndimat që kanë ardhur nga Amerika janë të pëdha, si do mos për bështetin e ushtrisë shqiptare, e thash një miliard dolar ndima që janë faljas, si dhe për sistemet ndryshme, për reformat ndrejtësi, në televizion kanë dhe ndim shumë të madhe, unë e në produkti tyre, kam studiuar me burs nga Departamenti Shtetit, erdhën specialistë Amerikanë, ristrukturuan, median, si dhe median e shkruar, naturisht që filloj në 89, në që fëse të bëjmë pak histori. Për e të u lejua Antoni Athanas dhe Atë Leonili të vindë vizitojnë në Tiranën, takojnë Ramizalin dhe Ramizalia ju ka thënë që kërkojnë i presidentit bush që të lidhe mardhënje. Pra për e të paru, një diktator komunist, shqiptar, kërkon të hapet në Amerikën. Në 28 nëndorë, për me zërit Amerikës, a i që është si Eskobari sot në atë kohë tha që Amerika është gati të lidhë mardhënje diplomatike me Shqipërin varet nga qeveria shqiptare. Ramiz Alia në 7 prill të prill të në plenjumin ku për mes kasetave të fokusit të do të hajmë edhe barë, por nuk le largohemi nga socializmi, nga komunizmi, a i thotë se ka ardhur koha të vendosim mardhënit diplomatike me superfuqin Shëbanë dhe me Rusinë. Në 15 majtë të nëndhjetës, ka njësur bisedimet, Shqipëria ka pasur një diplomat klasi si Mamet Kaplani, ndërkoj që në shkurt ka pasur bisedime edhe me, me bashkimin sovetik par paralelisht. Ndërkoj do vin të vindë Tom Lantos dhe Gjodi Guardi në Shqipëri dhe do të ishin mesaje të cilat Ramizalia kur të shkonde në shtator të nëndhjetës në Amerikë, ku ka gjasat të taktuar me të lartë, të ishte i gatshëm për të tërë në lidhjet diplomatike me Amerikën. Ajo që më shqetson mua është se kur Alia vizitoj Washingtonin, u takua me Shevernazë, Ministrin e Ashtën të Bashkimit sovetik, dhe teknikisht mardhënit janë lidhur në shkurt të në thënjishin me Bashkimit sovetik, më para se me Amerikanët, dërko që në 15 mars është firmosur nga Mohamed Kaplani dhe mbas 5 ditësh është apër ambasada mm -hmm. në Shqipëri, dikur e qëtër legata italiane, dhe mesaj ishte pak i dushim të Amerikanët ishë nga ti që të bënin biznes edhe me Ramizalin. Por është pyëtër Ismail Kadareja, i cili ka qenë në Paris, ma ka thënë në një intervjist, se qëfar mendonë, pra Amerikanët të hapnin ambasadën për para zgjeve dhe pluraliste, apo mbrapa. Kadareja ka qenë i mendimit që Shqiptarët nuk kanë dëshirët me ndojnë me dy okshtu ose ashtu. Flamur e Amerikanë do të jetë në bështetje për Shqiprinë. Mm -hmm. Naturisht që kur shikojmë historinë e mardhenet diplomatike, duhet të themi se në 50-ën Behar Shtylla ka kërkuar kontakte me Amerikanët, po është refuzuar nga ta, dhe në gjasht ditë në basprishesh me bashkimin sovietik, Ministri ashtë i Austrisë, Tonqic, ka folën me sekretarën e shtetit, duke thënë se kam sinjalizime nga masada shqiptare që kërkon të rilidë mardhënje diplomatike, por Amerikanët i kanë refuzuar për shëri, duke thënë që nuk e dim se sa real është largimi nga Moska. Gjithashtu, nuk mund të ripa përmëndur dhe një figur tjetër të madhe e sa të pashtë të pëtanin, i cili ka rritur të takohet me presidentin Wilson në Paris në konferencen e paches dhe është i vetë me shqiptari që ka kërkuar protektorat Amerikan. Fakte që është takuar me presidentin Wilson të regon diqka. Pastaj, në e curim pa diskutim që forcimi i mardhënjeve diplomatike nuk ishte rasi që Berisha ka qënë atë ditë në, në briefing në State Department, ka qënë dhe Pashko, ku është bërë po e riteksoj dhe njëherë, klasi i një diplomatës i si Muhammed Kaplani bëri që kjo të përshpejtojë. Fakti është që ndimë sekretari që ka firmosër e dit, e ka bajtër privatisht më shumë se 5-6 muaj në rezidencën e ti, zotin ka kur erdi dhe vendosë në Shëba. A mund të ishin zhvilluar mardhënet më mirë? Kjo nuk varet nga një vëndi voglë si yni, por tek ka Amerika në kemi një aleat mathë. Pa akura. diskutim që parimet e demokracisë amerikane janë të vështira për të aplikuar në Shqipëri. Kemi sistem zjedhor të rësishtë ndryshe, historinë si përmarjes lirë, ose si quet kapitalizm për sërit ndryshë, dhe më shumë kemi marrë nga lindja, kapitalizmin në Rus, ose ndërtime si në Turqi, pra nuk njësoj me përëndimin. Dhe përmendimin tim kanë kaluar shumë ko, do të kishë me cërë më tepër. Amerikanët kanë gabuar disa ne, kanë njërë zhjithet e në verhojgjësit lira, uh -huh. që nuk ishin, kanë dërhyrë në 96-ën, dhe Ambasador të nivelit të klasit lartë kemi pasur vetëm dy, Jeffrey dhe Lake. Fatkesisht, të tjërët nuk e kanë pasur gradën e ambasadorit, dhe naturisht që Amerika nuk si edhe mëri politikë të një. Këta ambasadorët të një klasi më të lartë, Jeffrey dhe Lake, konkretisht ku bazojni që bërni këtë konstatim? Në diplomacisë, dhe unë kam gjithë diplomat vetë, është me gradë, është se në ushtëri. Pra, fillon nga to gjerën, në generalë nuk në kanë ardhur general. Gjefri ishte e vetmi dhe lejkë. Dhe të dy, kër u larguan nga ambasadat, vazhduan karirën diplomatike. Të tjere tjo, më duket, vetëm luja po. Pra të tjere të kanë ardhur, kanë kapur atë vend atë pozit disa herë, jo të mërituar duke marrë nga kuotat, si së rasti i urikim, sepse departamenti ka kota për pakicat, minorancat, Aziatik-Amerikanët, lgbt fatkeqësisht për kjo ndodhë, dhe kjo në kanë dëmtuar do të thoja unë. Unë do të kisha dëshirë të kishim një ambasador siç është në Jugosllavi. Ka pasur fillim Chris Hill, ka qenë, po nuk ishte emër ambasador, ndërkohë që më skandalozi ishte Lim Pret, të cilin përse? Departamenti i Shtetit nuk i ka paguar as transportin e akmorit të tij, ka paguar më, më me që e thaat më skandalozi, përse sipas jush? Mund të kthehesh asaj kohë të shikosh kronikat për të parë një personajsh me karakter karagjos, vdekje e turpshme dhe ndikim absolut duke qenë iskajshëm kundër opozitës shqiptare, panoj merit dhe që dushoj shumë që nuk ka qenë organike departamentit okay, si diplomat. Okay. Sepse nga 25.000 diplomat që ka departamenti Amerikanë në shtetit, duhet adim që 25% janë dhe kontingentit sijas. Në rastet veçanta, në vëndet veçanta, vendoset një ambasador në vënde ku ka trazira. Mundësisht kjo ka ndodhë në Shqipëri. Në kuptoj, mirë, Zoti Papa, në këto 32 vite, cilat janë momentet që mund të themi se kam pësuar fërkime mardënjet me shtetëve të bashkruat Amerikës dhe Shqipëris? A gjeni momentet të tila? Momentet kanë qenë vetë me lider partijak, por në përgjësë vio, ne kemi gjanë alat besnik të natos, ka pasur probleme një diplomat këtu në New York, të cilët ju vodh laptopi me dhënat sekrete dhe për një kohë të caktuar nuk lejohej ministri i jashtëm shqiptar të merrte pjesë në takimet sekrete që kishte NATO e dyshim që mbase ndikim rus. ë nuk kemi pasur trusnit të madhe nga amerikanët për të paguar 2% të GDP-s për NATO, pra na pranuan me kushtet siç ishin, mbase teknikisht nga potenca ushtarake nuk e meritonin, por na pranuan. Po të mos kishë ndodur në thështata, unë mendoj se Shqipëria do të ishte në bëhe me mbështetin e madhe Amerikane. Por në 97 thështatën, me atë rebelim që dhjetë si shëndodhi, do të kemë një specialet shtunën, mm -hmm. prap Amerikanët, por dhe një alat tjetër në Balkanë si Turqia, bërnë që të shpëtojnë kufinë shqiptarët mos preken nga armishtë e hershëm si në veri dhe në jukë. Mm -hmm. Naturisht që nga anë tjetër, nuk mund të mos e themë falimderit këti vëndit mathë për qindra apo mira bursa për studentë shqiptarë që kanë ardhur, kanë studiuar këtu, shumë dhe janë këthyrë. Unë kam qenë me full kanë qenë bursa speciale, nga cilat Shqipëria për me studentëve të saj ka përfituar. Për të folur pas për lotarinë e Green Card, ne këtu jemi shumë shqiptarë, unë bëjmë në të të treshen kur kam ardhur në shkollë, kanë qenë shumë pak, tani në basën, basën janë 200.000, 300.000 edhe më shumë mua nuk më pëlgjen kjo që të largohen shqiptarët nga Shqipëria, por ndërtimi një komunitetit shqiptar-amerikan, që jo vond këtë forcë edhe të gvotat, kemi vetëm forcë në Florida dhe në Michigan, sepse në vendet tjera janë përcaktuara, dhe në base një ditë kemi dhe një kongresmen nga shqiptar-amerikanët si që kanë komunitetet e tjera. Ka pasur disa o por nuk është edhe. Në Amerikë, zoti papa, së kurse janë komunitetet të rëndësishme të cilat i dim në shtetet e bashkurat Amerikës, sa solid, sa i lidhur, sa i fort, sa me influencë komuniteti shqiptar aty? Si që jeni ju në Shqipëri, jemi edhe në këtu në Amerikë. Mm -hmm. Si që janë televizionet atje, si që janë partit atje, një Shqipëri e vogër është dhe këtu. Dhe mua më shqetëson shpesh se ka puna nuk është turpë. Ka shqiptarë që bëjnë punë të rëndomë dhe mund të këtë qenë me intelektual në Shqipëri dhe punon në pastrime, në restorantë dhe prap janë të pa ngopur diskutojmë për politikën. Ndërkohë që jemi në realitet tjetër, dhe kur vjen puna për të krijuar një lob, ne jemi shumë dobët krahasim me vendet e, e tjera. Nuk mund krahasohemi me lobin e hebrejve, të grekëve, të italianëve, por më të fortë se serbët duhet të jemi. Ka probleme dhe një lob realisht në Washington nuk ekziston. Dhe faji është dhe nga politikanët e atyshëm, të cilët janë dakord të marrin dhe miliona dolarë nga Rusia dhe të bëjnë lobbying dhe të mos përqendrohen tek shqiptarë amerikanët. Ktu ka avokat, ka inxhinier, ka arkitekt, ka me qindra shqiptarë që kanë shpërthyer me forcë dhe janë kudo brez i ri me të pa. vërtet të ndihesh krenar. Dhe ajo që është që ky vend nuk të diskriminon, nuk të përsekuton dhe del Manhattan dëgjon shqip. Po nuk pra, ndodh të kështu në 93, në 94, pra kanë filluar të organizojnë dhe të paradat njëherë në vitë, nuk është gjë, nuk gjë e pakët, dhe shqiptarë Amerikanët ndjen, njën, njën në Amerikë. Nuk e kanë dhe emërën e keqë, si mund të në Europë, fatë nuk është një vënd diskriminus dhe duan të vinë shqiptarët aty, jo? Edhe për jo, mesë lotarime. Amerika lotarire. është një vënd, vënd tjet, është një vënd kër shumë vende shumë vënde të shtypura, kanë një vënd ku mund kërkojnë azilë. Pa. nga Kuba, nga Venezuela, nga ne. Pra është një vënd me përmasat më vajat të lirive. Mëndësit ekonomike, pa diskutim që këtu në krasim e Evropën janë më të më dha, mm -hmm. por unë mendoj që gjithë kush që është i zoti ku do të shanë. E ja, kuptoj. Mirë, kam dhe një pyetje, zoti papa, lidhur me rolin e shteteve të bashkurat e Amerikës në Shqipëri. Së fundi ka dhe narrativat të ndryshme politike nga analistë, të cilët pretendojnë se shtetet e bashkurat e Amerikës po ndërhyrë më shumë se të zhduhet dhe kanë situash, kanë influencen e tyre në, në drejtësi, në politikë dhe gjithë shka po dirigjohet nga Amerikanët në Shqipëri. Tani do i zdi se më mirë që të bëni rusët këtë? Ne me vendi vogël, mm -hmm. pa diskutim, në përplasin me disë Amerikës dhe Rusisë, do të preferojmë Amerikën. E kemi provuar me Kinesë, e kemi provuar me Rusë, alatë më të matë, se Amerikanët nuk ka që ka proplasje, ka. Që Amerikanët kanë investuar në reformën e drejtsis, kjo dhjetë. A duhet ta bëjnë në mënyrë më diplomatike? Mundet, por Amerikanët e në Amerikanë. Duhet jetosh këtu, ta kuptosh mentalitetin e Amerikanë, janë agresiv, janë të fort, i bëjnë gjerët drejt për drejt, dhe në tërsi është në të mirë të kombiton. Ne egzistojmë si kom nga Amerikanët. Fakt. Mm -hmm. Ne jemi pjesë e natës për Amerikanëve. Fakt por se është fakt që Departamenti i shtetit ka ko që ka një kulturë liberale. Dhe për ne tani si shqiptar, duke vendosër si shqiptar, jo shqiptar Amerikanë, nuk nga vjen mirë që diplomatë Amerikanë ndërhynë në politikën e një fshatit vokën lokal në një mënyrë që nuk lehojt nga ligjet e diplomacisë. Ma ka thënë dhe ambasadori Bolton nuk ka orientime nga qëndra për gjitho ambasador të ndërhynë politikën lokale. Tani, problemin që ofse ne, si Shqipëri, e tregojmë vetën si Republikë Bananës, nuk është faja Amerikanëve. Ta. Naturisht që gjithdo krupin politik duhet ditë të ndërtoj që është e në ti, sepse ala atë i në madhë është Amerika dhe ne nuk në intereson të prishëm i kur me Amerikën dhe nuk ka sësi. Por që Amerika nuk është thjesht një ambasador bërokratë, kjo nuk diskutohet, Amerika është shumë hërë me madhe. Mm -hmm. është kongresi, është senati, dhe mos marveshjet zgjiven pa diskutim, Mi, bja, por dhjet që rastin... argumentat... Prast, e një bëndit vogë? Ambasadores së fundit, me qënëse shë aktuale, jurikim, me qënëse ka kaj shumë polemika dhe për mënyrën se si ajo ndërhyrën. Uh, Ndërhyrëja jurikim, është personale saj apo e shteteve të bashkurat Amerikës? Aj sa ka ndërhyrë? Ajo përfajson presidentin Biden. Por kërë nuk do të thotë që Biden nuk e një fare. Okay, se përse presidentin Amerikan përfajson të dhe ambasadorja në Ukrajin dhe hoqen si një leskë politika është e fort. Naturisht që ajo nuk e ka merituar atë post nga grada, sepse nuk e ka gradën ambasadorë. është futur me përqindjet e minorancave për të marrë këtë post. Nuk është reguar profesionale, kishtë e një shansë, se të hepet një mundësie madhe, të hypësht në karike kajtë madhe, që të ecësht në karierë. Ju dojë në dy emrime, për ambasadorën në Kore, e Andronte, dhe në Vietnam. Fakti, sepse nuk kam, nuk duat më bështesh po themi berishëm, po mënyra se si ajo veproi ishte anti-amerikane sa i përket parimeve të vendit të madh. Pse them që tani mund të spekulojmë ka dhe anën personale. Duke qenë ish shefja e kabinetit të sekretarit Blinken, ajo ka një fuqi pak më të madhe sa një ambasador tjetër. Po. Natyrisht që ajo nuk është çmendur që dalë jashtë urdhrave të shefave të saj. Për momentin, për çastin, orientimi që vjen nga departamenti Mesa duke të është i tilë. Fakti është që opozita Shqiptare, Zoti Berisha, ka gabuar duke pasur si në thoi zë ambasador të Lulzim Bashën i akuzuar për para ruse, dhe këtu nuk këndërtua një case, një qështje për të dënë realitetin Shqiptare. Fakti është që ajo, ka, ajo ka, ka trusnuar fort. A do ketë sukses? Nuk besoj, sepse në 30 ditët e fundit kemi parë sile të ndryshme që asë i ambasadorës. Dhe, po të bësh një histori që e thash, Jeffrey ishte pa. professional, lejk, ne kemi pasur ambasadorë amerikane në Shqipëri, RIS, vetëm për faktin se i shoqës sa ishte ambasadorë në Greqi, pra për të gjithur një vendpune gruas. E, tani, a mund të ndihemi ne si të ofenduar në vendivogë lihemi, por Rama, kjo lider global, qëfar ambasadori ka dërguar këtu në Washington? Ka nëndë vetë që është dikush që asë një se njefë në Shqipëri. Ne si vendi voglë, këtu duhet e minister, minister, do të cilë me mërim politikë. Një ishë kërë minister, një ishë minister, në qofë se do të vlerësosh lidet me këtë vend të matë. Amerika nuk mund cilë të ne e mërim e politikë, e qonë Angli, në Itali. Pra, që këtu fillon ajo, mendimi im. Tjetra që duhet të mbajnë kanalet në mënyrë profesionale në Balkan, nga të gjitha të dhënat kemi popullin në për Amerikanë. Kërimi qofte dhe 2 ose 3% dhe një frime anti-amerikane me dashje ose pa dashje është problematik. Dhe zonjë u shakim dhe ta ketë këtë problem kër të këthejet në departament, sepse shumë nga ambasadorët që kanë qënë Tiran nuk djetë ku janë, në fashitur. Linër e kam takuar në një aeroport në Romë, nuk e njef një rime këtu. Rajërsoni është në pension, lueja, u ithërës, personat pa njërë. Tani, Amerika e ka të vështirë se janë bitë 200 ambasada në përbotë. Problem të hithër kemi tani, është nominuar një ambasador i ri, ju e keni dhe në dajmi, ka se A i ka që në Shqipëri në të unë e personalisht, është blokuar dhe gjesa e ti për aprovim në Senat. Pra, si gazetar, kam drejt spekuloj që juri ki me lidhet që ka si shefe Blinkenit, Ka ndryrë dhe rikëtu se në momentin që ja i kalon aprovimin, ajo nuk paguet në si ambasadore. Ajo nuk ka që mbas të arri më në basë tre vitës. Êshtë o, një rezume asaj, uh, dhe ajo du të farë në të në shtonë përfundon, mandati përfundon. Mandati ka, paruar, pra, mandati ka maruar. E pra, s'ka që Mandati ka maruar një nga. S'ka që farë bërë në jurikim. Jo, jo, jo oh, ajo është lame Jack ambassador. Që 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 e të ambasadore Sepse është nominuar tjetëri. Dje që do po. të vijë por a i duhet marja aprovimin senat. Kjo është dhe në Shqipëri. Në momenti që bëhet aprovimin, nuk mund të pagu është dhe vetë. Historikisht ka ndodhur që kur është nëmenuar dikush, është larguar ambasadori dhe përton. ka ndodhur qarës dhe ferë nëmëri 2. Pra kjo e lënë të besoni, të mendoni, të aludoni se ju po pengon ardhje e ambasadorit tjetër? Ta ulan bala jo? Ajo ka qenë shëfe kabinetit. Ajo kujtonë të... se do të, në base për të zgjedet lokale, kujtoj, mendoj se nuk do të hynte grupi i madh i PD-së por ka artifica ndryshme në ligjet shqiptare, sepse amerikanët nuk e kupton realitetin tonë. Ti jemi real, ashtu si do e ne vet. Un për shembull jam çuditur në atë periudhë një veçare se diplomat kur kam takuar numrin 2 të departamentit Steve Talbot, shoku ngushtë me Clinton gazetar dhe ai, i, i cili i emocionuar më tha që në në të gjonim zërën Amerikës, Radu Tiranën, si të gjonit ju zërën Amerikës, të gjonin Hoxhën. Mm -hmm. What? i departamentit, socialist, ku, kjo është Amerika. E kjo mjë. është Amerika. Nuk e njojnë realitetin tonë. Dhe një nga përgjësit e mdhaja është që tja shpegojmë. Komuniteti që jeton këtu, pa diskutim është një ndërlidhje e madhe. Por, janë dy teori të mardhënive të Amerikës me ne është një e konservatorve me Gjezi, Helms, Aha. që Shqipëria të bashkohet me Kosovë, dhe unë jam me këtë personalitet të matë, kam pasur fatën okay. të takoj, jam të të liberalet dhe liberalet që... Liberalet që nuk janë me këtë. Unë shpresoj të fitoj krau i djad. Por kjo është Amerikë është ala aty unë me matë, pa të diskutim, dhe këtën, jemi mirë njësë. Këto nuk e vëmë në diskutim. Unë ju falendroj shumë, zoti papar, për analizën në studio. Falem derit.